gjithmonë baza është ekipi. Pa. Po individi në funksion skuadrës. Në funksion skuadrës. Funksion skuadrës. Shumë e ven. A është në funksion skuadrës broja? Po normalisht është, po është funksion ai, domethënë. Se për shumë neshin me Andorën, a ishte komplet out. Nuk jam dakord, sepse nuk ishte puna brojës. Po si ishte puna asnjënit, se nodhi ajo që nodhi me brojën, nodhi edhe me Arbër Hoxhën, që ku ndryshoi forma atit që shkëlqeu. Po, mëna 3 ditësh, po. Kur ndryshoi. Po. Ato ishin aq kompakt se këto thon Andora, din Andorën para ca viteve. Po Andora 1-0 me Anglinë në Andorra. Minutën 70 ka bogël. S'ka në vlefsim, aty ka pasur në vlefsim, thoshë ti. Ja. Po jo, po minutën e 68 bën gol në parë në Angli me Andorrën. Po. Nuk ka rasti, tjerë rezultate tjera ka 1-0 i ka, me serbët e pamë. Doli goli nga Enze, jo penaltia e këto. Kështu që moment që Broja ka të topin Syço kishte në çdo moment 2 veta. Në moment që i vite njëri Joni, ajo që ishte më afër, Hysaj për shembull. Ato kanë ishin direkt 3-2. Vitën e Alfioni 4-3. Çoshim topin ke Arbri, e njëjta situatë, kundër 2 vetave. Një herë që ishte tek për tek, se për ne po të kthimi lojës për këtë qëllim, se mbrojtjet janë lëvizshme. Po puna kur ti e qarkullon topin shpejt në krahun tjetër, bëhet me qëllim qisësh Brojën tek për tek, jo Brojën kundër 2 veta, 3 veta. Kështu një herë i doli puni i marrit keq e Arbrit, po ta mash mend edhe e dubloje tjetër për Andorrën po flas. Pastaj sigurisht që do dhe forca që të vazhdosh të jesh kompakt. Aq më tepër që edhe Andorra nuk është se u fut me parkuat të buzin. Dha shenja që luajt edhe në sulm. Po, patën. Qumret edhe në bon tentativa, po. I bon tentativë. Ne kemi kap tranzicion atë, edhe golin që e kapëm. Ishte si tip tranzicioni kundër sulmit. Që e dha uzoni topin aty. Po mirë, po kjo vështirësi do vazhdojmë ne, pra ne kemi temën e që na duhen këto lojtarë që bëjnë diferencën. Se po vujnë gjithë me skuadrat që mbrojnë. Sot gjithë mbrojnë Syço, nuk s'ka në taktik veç, leje skemat. Sot ti e mësuar me sa vetë sulmon me 8, kundërshtari mbrojnë me 9. Problemi është që sa e kap topin dhe detyra është ta kapësh sa më shpejt, me dal kundër sulm.